Është momenti për të dëshmuar se ekzistojnë. Është momenti për të kërkuar të drejtat tona. Është momenti për të dëgjuar zëri shqiptar. Është momenti për të ruajtur vlerat kombëtare. Është momenti për të vepruar guximshëm. Është momenti për të vetëvendosur. Është momenti. Me 16 mars voto numrin 19, Partia për Veprim Demokratik. Mirë më më shikus të nderuar, jemi në emisionin e fundit për mbyllës kushtuar zgjedhje parlamentare në Serbi. Me mua sonte është barsi i listës, zoti kryetar Riza Alimi. Mirë më më zoti Alimi dhe miserat. Zoti Alimi, si që jemi të informuar, PVD ka mbajtur tubimet, të ujse në gjitha në ndekësa, jeni këna që me pjesmare në për tubime që i keni zhvilluar. Po, edhe mi shteksoj se kuadrë afateve shumë të shkurta, zëdhore që i patëm, se janë këto zëdhjet e zakonshme dhe afatet i ishin në start më të shkurta, po të e marë për asysh edhe kohën e konsiderushme që na u dashtë për grumullimin e në shkrimeve, me gjitha të probleme, peripecit që i patëm edhe me gjygjin e Bujanocit, konkretisht me kryetarin e kësaj gjykate, neve normal na u dashtë në këtë kohë të shkurtë, që të koncentrojmë të tubime promovuse për të apraqit programin tonë, dhe në disa nga vendbanimet të dashtë me iftu simpatizusit tonë të marin pjesë, si shembol gjitha bërësit lokale për vërtë në Leran, apo bërësit lokale të Norqës të merë pjesë me 1789 në Preshev, por në ndoj se kemi përshi komplet këtë aktivitet për zgjedhor, do të thotë me shumicën dërmuese të pjesës që kemi të organizuar në komunë Preshevës, po edhe në Bujanoc. Me të veqë është situata ma specifike atje, ma të e për një zhjilue në kuadrë qenës në me të veqë aktivitetet për zgjedhore. Dhe kështu që ma mërë mendja se programin tonë zgjedhor, kemi arritë të shpallosim. Jam i knaqën, po mirë regullë të tash programi, ato qëllimet themelore, objektivat themelore, me disa momente kështu ma plëcuse, aktuale, që kanë bëjnë me integrimet evropiane dhe me rolin në statën e ndryshme, aktuale, në kuadrët këti aktiviteti që është specifik për momentin, ato orientime tjera janë ma spari nga programi jonë, partijak, mandej janë edhe ato orientime që i kemi pas edhe në zgjedhjet para prake, dhe ne faktikisht këto kemi arrit të isqarojmë me që shumica dërmuese dhe janë familiarizuar me gjitha ato kërkeset themelore tona, që nga themelimi partijës, po e posërqisht nga këto vite që marim pjesë prej 2007, 2008, 2012 në zgjedhje parlamentare, ku kemi të bëjmë kryesisht me zgjidhjen e një situate katastrofale ekonomike që e ka Lugina e Preshevës, opsionet tone për zgjidhjen e kësaj situate, mandej si orientim kryesor kemi të bëjmë demilitarizimin e rajonit që ka të bëjmë konkretisht edhe ngushti lidhur me zhvillimin ekonomik, tërheqen e forcave speciale, policitë dhe forcave ushtarake, ekso e ordinere që vazhdojnë të janë 3-14 vite në këtë rajon, mandej ajo që është rajon që pa apostrofojnë tankon të deblokot apo të largon pengeset që po paraqiten në punën e këshillit nacionale, që është përgjegjës për arsim, kulturë, informim, përdorim zyrtar gjuhës dhe shkrimit dhe simbolit kombëtar, thjesht problemet në shëndetësi dhe zgjidhjen e këtyre problemeve. Pra, është një spektër i gjon i
orientimeve themelore që edhe kësaj radhe kemi arriti paraqesim dhe të ofrojmë zgjidhjet që ne mendojmë që janë më efikase të kësaj situate delikate dhe të vështirë, ndihme që mbretëron aktualisht në Gjinë Preshevës. Zotë Elimi, gjatë ditës së sotme keni pasur edhe një takim me zëvendës ambasadorën në SB. Çfarë mesazhi sjell ambasadorja? Po zëvendës ambasadorja, me që ambasadori këto dy javë nuk qenë në Beograd, ishte marrë të obligimin edhe nga bashkësia ndërkombëtare, që në fazën e fundit, vetëm kur po përfundon sot fushata, të paraqes mesazhet jo vetëm të SB-s, po komplet të bashkësisë ndërkombëtare. Startoi ambasadori i Zvicrës, një shteti shumë transition për Luginën e Preshevës, i cili me vëmendje të madhe dhe më konkretisht i përcjell rrjedhet në Luginë, to e marrë parasysh edhe një numër të madh popullatës shqiptare, popullatës tonë në Zvicër, dhe ai atëherë i dha shumë qarta mesazhet, të cilat me TV Preshevë mjerisht në atë takim që pat me përfaqësues të listës së vetme shqiptare që merr pjesë në këto gara, mjerisht TV Preshevë nuk i dha, i dha Aldi, dhe tash kjo sot dha shumë qartë njërë decide, edhe në Bujanoc, edhe në Preshevë. Zonja Tide e tha se ju po kërkoni ndihmë nga bashkësia ndërkombëtare. Por që ta keni atë ndihmë, du ti pranoni rregullat që i ka bashkësia ndërkombëtare. A rregulla themelore e çdo shteti evropian, çdo shteti demokratik, rregullat themelore të demokracisë madhore botërore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të mbështetura pikrisht në zgjedhje. Dhe andaj ajo shumë qartë ju drejtua jo partive, ju drejtua elektorat shqiptarëve në Luginë Preshevës që të dalin në zgjedhjet e 16 marsit, të japin ata kontributin, kontributin e parë, kontributin bazik, që mandej të tjertë mund të ndihmojnë. Pra, edhe ndihma kur vije nga miqtë tonë ndërkombëtar, ajo e ka efektin kur ne i lëvizim gjërat, kur ne i krijojmë kushtet dhe na duhet atë një shtytje për t'i përfundu me sukses gjitha proceset cilat i kemi fillu. Dhe në këto momente, shumë është e qartë se shumë probleme serioze që e mundojnë Luginën e që s'po mund mund zgjidhë me pushtetet lokale, kërkohet një ndihmë nga niveli qendror, por edhe nga niveli ndërkombëtar, edhe ai shumë qartë, edhe në bas porosisë që edhe zonja Tide sot, mund, është interesimi bashkësisë ndërkombëtare, si edhe gjemë tani të ndihmon proceset në Luginë Preshevës, por me kusht që na e japim s'pari kontributin tonë, e ky kontribut është, në të momente është, Pjesëmarrja në zgjedhjet e 16 mars. Zotë Elimi, të flasim për komunën e Bujanocit, siç jemi të informuar, PVD Dega në Bujanoc ka arritur të bëjë një marrëveshje me Partinë Unionin Demokratik Shqiptar. Sa a forcon pozitën e PVD-s edhe më tepër në komunën e Bujanocit? Po ta shifni ju edhe pyetjen e parë, e shtrut se sa kanë qenë efektiv fushata në për vendbanime, në për nëndegë. Unë mendoj se rezultati i saj në këto momente më tepër pikëspari reflektohet pikërisht me këtë qëndrim të ri që gjatë fushatës doli nga udhëheqja e UDSH-s në Bujanoc. Dhe me që është fjala për një parti që vepron edhe në Preshevë dhe Bujanoc, unë më mendja se të njëjtat vlera të kësaj partie do të reflektohen edhe në Preshev. Dhe kjo do t'a jep një kvalitet të ri që esencialisht del qartë se nuk ka vetëm një parti tashmë në këto zgjedhje. Formalisht po, se formalisht, në kohën e du, në kohën ligjore po. Të domosdoshme, ne normal në dashtë me dalë me një listë. Me që si kemi pas dy parti, nuk kemi mund me dalë me koalicion, por u dashtë me dalë vetëm e mërtimi i Partisë për Reprim Demokratik. Mirë po, esencialisht tash, faktikisht, prej ati momenti, ka 3
tri ditë, kur doli UDSH-ja me këtë qëndrim të qartë për opinion, pre ati momenti nuk është më kjo çështje e zgjedhjeve, çështje vetëm një partije, por është edhe mund të kuptohet esencialisht edhe si koalicion, por mbi të gjitha është çështje e gjithë shqiptarëve të Ulirisë së Preshkëvës. Zotë Elimi, ku jemi te koalicionet pas fillimit fushatës, dolën edhe shumë përfaqësues shqiptar që përfaqësohen edhe nga partitë serbe, siç është partia që Domir Ivanovićit dhe Sulejman Ulaninit që ka enuar emisoriatet e vetë në Luginë Preshkëvës. Si vërsoni këtu, a keni konkurencë thjeshtë në fushatë? Po ta shif, janë 19 lista. Dhe ato garojnë gjithë. Dhe në çdo zgjedhje, aty këtu, ka mund ndodhë që edhe prej shqiptarve do një vot merret nga partitë qendrore. Por dyjica e ka qenë vetëm simbolik, apo të jesh një numër shumë i vogël. Dhe na patëm në zgjedhjet e kaluara këtë situatë që kemi një përfaqësues shqiptar edhe nga Preshkëva në listën e liberalëve. E dim sa thjesht se liberalët në këtë rajon Preshkëva janë ose dikun rreth 6 vota sa i kanë marrë. Normal, votimi është i mshehtë dhe nuk dihet sa ato janë vota serbe e sa janë shqiptarë. Por ka pas edhe ndonjë votë shqiptare. Nuk mund të kontestohet. Apo, sot kjo çështje që kam nevojë matutje ta komentoj. Po, thjesht këtu për mu del... Po, ftesa e Oglaninit kërkuar votët e shqiptarëve? Ta them se në këtë moment e shohë edhe rrugës ta sqaroj edhe këtë detaj. Se edhe në zgjedhjet e kaluara, edhe kur kemi dalë si koalicioni shqiptarëve, ne kemi këmby komisionert, antarët e këshilleve votuse, me partitë e pakicave. Apo hungarez, apo bosnjak, apo malazeze, kështu me radhë. Dhe kjo është një praktikë që e përdorin partitë. Atje ku s'kan votus, shemë, ose kur ne në Sanxhak nuk kemi votus, po normal as bosnjak s'kan votus në Preshkëv, ne, me disa parti bosnjake, ta shemë Preshkëvi kemi me partinë e Zotit Elfiq, ne ja kemi dhonë të drejten aj, ne mund të PVD-s të ketë komisioner në vend votimit që mund të pazarit apo tutinit, dhe një kosisht aj na ka dhonë ne autorizimin të drejten që ne aktivist tonë ti kemi nemën të partisë ti, por pa obligim që ata komisionarët votojnë sigurisht për partinë bosnjake, apo as ata në pazar të votojnë nemën të për partinë për veprim demokratik. Mirë, po të zoti Uglanin në diçka tjetër. Ai ka refuzu këtë këmbim me pretenzione, me ambicje, se ai nëse do t'i venë si komisioner në mund partisë ti në Bujanas e Preshkëvë, ata do të votojnë për listën e SDA-s për partinë e ti. Dhe kjo tash është për mu një qëndrim jo korrekt i kryetarit se i partia dhe i vetë se i partia, që në një mënyrë me një logik se ata komisioner që dalin në mundi në Preshkëvë e Bujanas të marin obligim me votu për partin e ti, apo familjarët e tyne. Dhe kjo nuk është pare korekte. Edhe atë që ka e kemi thënë gjërë më tani, në disa raste, edhe ma shumë jo korekte, është këj momenti tjetër, që si komisioner të SDA-s, kanë hy aktivist e partive, në radhë parë në Bujanac, pikrisht partive që po e bojkotojnë procesin zgjedhor. E kom fjallën rrallë parë për aktivistë e Partisë Demokratike të kryetarit komunës në Bujanac. Të cilët faktikisht tash punojnë dhe kanë marë premtim edhe t'japin vota për
partine zotia Uglanit. Dhe mendoj se kjo nuk o korekte. As nga i, për hala më shumë s'o korekte, edhe nuk o parimore, nga këto parti këtu që i bojkotojnë, i ftojnë shqiptarët me bojkotu, vës me votu për listën e shqiptarëve, në një mënyrë ata tash i angazhojnë antarësinë e tyre dhe votojnë për parti bashkëngjitur. Dhe kjo është total jo korrekt. Për këtë nuk e them për liberal, se ata kanë interes. Sigurisht. Të kenë vota edhe për shqiptarëve. Kanë edhe në listë përfaqësues shqiptarë. Edhe kanë përfaqësuesin e tyre dhe kjo nuk ka të njëjtin rrafsh. Vetëm i ndëgjova unë këtë drejtim disa dezinformime që dalin këtë drejtim nga përfaqësuesi i tyre në Preshev, se kinëse listat tona kanë marrë në kalumën votat të liberalëve. Sigurisht gabim lapsus, sigurisht është lapsus, ose do një keq interpretim i qëllimshëm, se ne në fakt vitin 2008 i kemi pas 1200 përkrahjen me 1200 shkrimet boshnjakëve të Sanxhakut të organizuara nga liberalët. E që da Qëllëmir Jovanovic. Dhe këte, na nuk po e thomë tash, pe këmë thonë edhe në të kaluarën. Dhe kjo është ajo korekte që du të thëmë, a vota normal, se kush, prej nga dikush e di, në votimin e mësheft, se kush për ko voton. Dhe ndaj është trillim të thuhet se temi votat liberalve ju ndonë për koalicionin ton në zgjedhjet e kaluarën. Po për në shkrimi, ato një mërë diqin një dhonë, sikur që mi kërku më dhej, zjedet e kalume kemi pasën edhe nga Bashkësia Demokratike e Sanxhakut. Një ndim në ato ditë të fundit, kur duhej një shtesë sigurohen në shkrimet, sikur që patëm edhe kësaj rove. Zëtë Alimi, ku jemi duke biseduar lidhe me, mund në thoni pse duhen të votojnë shqiptarët e Luginës Preshevës pikrisht, jo keni paraqitur edhe motën, është momenti që duhet të votojmë, është momenti që duhet të kemi qasje në parlament, mund të sqaroni edhe për shikuesit pse duhet votuar në 16 mars. Mirë, para sa të kaloj, me që ishte rreth pyetjes para prake, ishte këto ditë edhe një akuzë, edhe një pentim për të kriju aferë, lidhur me komisionert, që ne i kemi nga radhët e malazezve edhe të një partije tjetër të pakicës e rëzve. Unë e thëmë se edhe si koalicioni shqiptarve regullisht kemi pas këmbim të komisionerve. Jo që kanë marë obligim aktivist tonë që kanë dalë në emër, kanë pas autorizim nga partit tjera të pakicave, këtë hungarezve, këtë boshnjakve, këtë melezezve, fuksaj rave, edhe i pakilce tjetër të rusve, por thjesht është një këmbim teknik i komisionerve me një qëllim të qartë që të kemi ma tepër aktivist për t'i përcjell procesin zgjedhor. Por shumë është e qartë se nuk ka të bëj kjo me këtë praktikën që e përmenda me partinë e zoti Uglanin, i cili nuk ka pranut këtë këmbim, por thjeshtaj, duke i cektu komisionert e vetë në Preshevë Bujanoc, kërkon votat e shqiptarëve. Dhe mande, po rrejnë mendja se kjo është jo korekte. A këmbimi është një qeshe teknike që në gjdo zgjedhje, gjdo herë... Edhe ndodhin to. Edhe ndodhin. Dhe kjo do të tëtë na me pakicët, nuk kemi në shef kur bashkëpunimin që e kemi. Po edhe me partijin liberale në atë aspektin që e thash pak në vërrat në shkrimeve, edhe atë tankone kemi thonë publikisht. Dhe kjo normal duhet kjetë e njërë për opinionin. Dhe të është sa i përket për qështës, bingës, pse duhet të marim pjesë në zgjedhje? Ashtu, është temë normal, kruciale në të zgjedhje. Pa e duhet pa e filloj të është këtë qështë këtu edhe këtë pytë, përgjegje në këtë pytë që me lajmin e djeshëm që avan mediat në Preshev, lidhur me vizitën e një delegacionit të Bashkimit Demokratik për integrim, vizit që ju bo kretarit komunës, dhe ata dolën zbashku në një këtajmë si loj konference për shtyp për media, ku ftun edhe profesusi Bëdris dhe
kryetari i Preshevës, gjithë shqiptarë të Luginës, që kanë pasaporta të Maqedonisë dhe me këte kanë të drejtë të votojnë në soazat të asaj se ligji zëdhor Maqedoni lejon ka mandate edhe diasporës. Edhe për diasporë. Dhe kjo është normal. Është një avancim, një avancim i të drejtës votuese dhe shqiptarët në Maqedoni e kanë atë forcë që ta realizojnë edhe këtë mundësi dhe pa tjetër duhet të realizojnë se shqiptarët kudo dhe shtetjen Maqedonisë, të Luginës, të Malizit, Kosovës, janë me numër të mandë diasporë dhe pse mos shqizot edhe kë, ku të ishim situata dhe ne ta përdorim këtë potencial votus që kemi në Zicërën në shtetet evropiane. Dhe kjo është krejtësisht korekte. Edhe nga kryetari i komunës që e ka ndihmu përfaqësues një partije politike në Maqedoni. Por, unë them se në vazhdimësi do t'i zhdash tash shtrohet pyetja, po pse e njëjta logjikë kur ka pesh aqë shumë që shqiptarët Maqedoni ta tregoj forcën e ty në zjedhore në shtetin ku jetojnë, pse mos tëftohen edhe shqiptarët Luginën e Preshevës që ta tregojnë forcën e ty në zjedhore, forcën e tyre politike. Dhe aty ku jetojnë, ti realizojnë të drejtat e tyre, pikrisht si po mundohen shqiptarët në Maqedoni. Dhe kjo është një pyetje e shtrume prash për mduje dhe publike, edhe kryetarit Preshevës, po pse atë edhe të Bujanocës, pse edhe ata që gjajshëm si kur u dëshea, mos dalin edhe tiftojnë dhe të punojnë që shqiptarët Luginë Preshevës me një pjesmarje masovike të mundësojnë sa ma tepër deputet. Nëse partit e ty nësë kanë tregu interesin, nuk e kanë pa shumë transishme këtë proces, po pse mos të ndihmojnë qytetarët e këti rajoni që ne tjerë si shqiptarë ta dëshmojmë forcën tonë politike dhe me atë forcë më mermendja, sa tjetë më e madhe, do të shkon interes. Qytetarët. Zotë Jalimi, më konsiderohë se deputeti nuk është vetëm se i PVD-s në këtë ras, po është i gjithë qytetarët të Luginës. Shumë e qartë se vota është me çdo legjë në botë e qytetarit, jo e partive. Partit e ndimojnë i proces. Partit garojnë dhe sqarojnë, japin opcionet e tyre. Ama me gjithat, vota e qytetarit është vendimtare. Ata janë të cilë vendosin për çështjet, se tja është demokracia e lagë 100 vjetër, fillet e sa i ka që nga jo ko, kur faktikisht në një numër më të madhe dhe kanë mund dalin në një shesh gjithë dhe vendosin për një çështje. Por, kur është kur janë zgjerë, kur shoqëritë janë masovit, janë bëhë gjithë një më të gjera, dhe ka qenë e pa mundur gjithë vendosin, o me ndu që isha tërë kjo sistem i përfajsumzve, që njerëzit dalin zgjedhje, zgjedhin përfajsus, dhe ata përfajsus, në emën të saj populate, vendosin për qashtet ma transishme të organizimit tjetës, qashtet politike, qashtet ekonomike, sociale, e dhe thamë në rrallë. Që që këtu, thjesht, për mu, prapë kisha shtu në këtë kontekst, edhe qashtën e edhe praktikër, faktikisht, jo e shqiptarën në Maqedoni, për dhe shqiptarën në Malzi. Për të Kosovë më më slohë, shka të slasim. Mirë po, hajde për Kosovë të amarim qashtën e pjesmarje sërbe në zjedje. Po e shofim historinë edhe atjetë këtë në 3-14 viteve. Njerë e sërbë, gjitha viset e Kosovës nuk e pranonin, nuk i pranonin strukturat shtetërore të Kosovës. Dhe nuk dilni fare në zjedjet lokale. Nuk dilni asë në to parlamentare. Mirë po me ko, pikrisht, edhe atje me anëbindjeve të faktorit ndërkombëtar, gradualisht situata po ndron, edhe shumë segmente ka ndru, dhe keni parasysh se, jo vetëm tash, po edhe nga veri i Kosovës, me njëherë, ishte në atë kohën e protektoratit të Ulimikut, ke pasë edhe nga veri i Kosovës deputet në parlamentin e Kosovës. Oliver Ivanović ka qenë në kohën e qeverisë Bajram Recepit deputet në parlamentin e Kosovës. Dhe tash keni paralajmërimet se në zgjedhjet e arshme parlamentare do të garojnë edhe listat nga veri i Kosovës. Sikur që morën pjesë në sistemin zgjedhor edhe
lokal. Lokal po. Edhe në Mitrovicë, edhe në Zubin Potok, edhe në Zveçan, pra në gjithë komunat ku serbët jetojnë në Kosovë. Andaj edhe këtu tash, po der shumë e qartë, se jo rastisht, gjitha subjektet ndërkombëtare, jo vetëm Prishtina e Tirana, po gjithë ambasadat, jo një shu e varge vitash, na bindin, mos ta përsërisim atë që e patëm e Këshillin Nacional. 7 vite i humëm dhe nuk përgjumë asgjë. Pra, thjesht këtu, kur është ashtë aspekti asaj çështjeve programore për këto zgjedhje. Po, kush do t'i zgjidh problemet e rënda ekonomike, ato që s'mund pushteti lokal t'i bën, pas përfaqësues tonë në nivelin qendror, bashkëpunim me qeverinë edhe faktorin ndërkombëtar. Tjetër, po kush do t'i zgjidh problemet shëndetësi? Apo nërsim? Apo hajde ta marim atë çështjen për mua shumë vitale edhe të kthimit popullatës së shpërmbullur gjatë luftës dhe dëbuar nga Kosova, për cilën ende nuk janë kriju kushtet elementare. Ato pushtetet lokale ku shifët sa kanë mujë dërtash. Nëse në këtë drejtim nuk në involvohen edhe strukturat shtetërore, nuk do të kryet kjo punë me sukses. Apo shtronje serin e pjitjeve tjera të qarkullimit lirë, të kalimeve kufitare, kënë drejtim të Macedonisë, kënë drejtim Kosovës. Gjitha këto janë qashqe kruciale, që çdo parti ka, kur dalin për zgjedhjet lokale, çdo parti këto orientime i paraqet. Dalin me këto programe për të zgjidhur këto probleme. Mirë, ama pushteti lokal, pushifët, sa ka kapacitet, sa po kanë aftësi këto pushtete lokale të zgjidhin këto probleme. Edhe po të orientohen, nëse reduktohen, vetëm edhe jesin në shpresë se këto probleme do të janë zgjidhë kryetari i trupit koordinues, e kanë gabim shumë, se kryetari i trupit koordinues pari nuk ka pjesë e qeverisë, për para spaku ka qenë minister, apo edhe zavendës kryeministër. A ne tash e kemi një oficer pensionum, një ish minister, i cili shifët qartë se s'ka kapacitet to probleme me zhjetë. Edhe nëse këto pushtete lokale nuk konkurojnë gjitha fondet e ministrive, këtë ekonomisë, këtë bujësisë, këtë arsimit, apo gjitha ministrit tjera që kanë fondet të rëndësishme, atëherë faktikisht ne po vendumbrojmë, po këthejmë i mbrapë, se para trupit koordinues ka pas spektër shumë më të gjonë të mundësive për të zgjidhë këto probleme. Dhe unë e kam një bindje se në këtë mënyrë, duke bojkotu të institucionet republikane, në këtë rast fondet republikane, edhe duke u reduktuar vetëm dimët që e presin nga kryetari trupit koordinues, edhe preshiva e Bojnoca, po janë në jo vetëm vendumi, po përshkojnë mrapë. Apo sa që ishë preshiva e shohim se u shëndru në një bashkësi lokale. Dhe tash më skërkashti zgjidhje, ndim në nivelin edhe më të lartë, ku e kia dhe përkrajnë e faktorin ndërkombëtar më të madh, edhe po sa që ishë nga të kohë, kur po presin që pregaditjet që po bojnë tash për inkuadru Serbia në Unionin Evropian me gjithat monitorim të Unionit Evropian që ka fillu për këti viti, dhe nëse ne shembull të marim vetëm i pa fondet bashkëpunimit ndërkufitar edhe ndër rajonal, ku momentalisht vetëm Macedoni, në raport për Macedoni dhe Kosovës, ato nuk ekzistojnë. E dini pse? Thjesht, deri më tani nuk kanë qenë nuk e ka një mos pranimit, jo vetëm statusit edhe shtetësisë Kosovës, po edhe me Macedonia, me emrin, po edhe me Macedonia dhe Epre dhe kufiri ande su ratifiku. Prap lidhët me qashën e Kosovës. Mirë, po tash, kur po normalizohen raportet të relacion Serbi-Kosovë me marveshët e Brukselit, pritët që në periudën vijuese pikrisht në mandatin e kësaj qeverie, edhe çështja këtyre fondeve të zgjidhet dhe ato pastaj se kanë mundësi të shfrytëzohen. Praktikisht të shfrytëzohen edhe në bashkëpunimin tonë ndërkufitar, edhe me Gilan, edhe Dardan, po edhe me Kumanov edhe Lipkov. Dhe jo këto shansa që nuk do të zgudzon kush me lëshu. Asnjë udhëhec politik këto shansa që ka kjo popullat në periudhën ndihuese nuk guxon këto të lëshon pa i shfrytëzu. Zotë Limi, ku jemi të përmendët Macedoninë, përmendët Kosovën, pikrisht ju ishit në vizitë zyrtare në komunë Gjilani, takuat me zotin Dutfiaziri. Mendoni se prezenca juaj si deputet
pas 16 marsit do të arrini që të normalizojnë gjenë me hapjen e zyrës. Zotë Jaziri premtoj që do të hapë zyrën për Lugina Preshevas, po së gjërisht edhe mos hapja e kufirit me Matinë Lojan Miratoc. Pa një angazhim, pa një përfaqësues shqiptar në parlament, a beson, a mendoni që nuk mund të realizohen këto që i përmendëm? Po tash deklarata që e dha kryetari i Gjilanit, zotë Jaziri, në takimin që e patën në Gjilan, po dhe maherët, se me zotë Jaziri kemi bashkëpunim qysh nga kuar ku ka qenë në ato dy mandatet e maherëshme kryetari i Gjilanit, pikrisht në bashkëpunimin ndërkufitar, që ishte trekën që preshev Gjilan Kumanov, i cili kishte me cilin parashifeshin të zhvillon dhe të realizon shumë projekte të rëndësishme. Njërështë ato vetën filluan, por nuk në përgjysëm pas revokimit të kryetarit në vitin 2005, vetëm në atë fazën e përshpunimit kulturor edhe arsimor. A jo edhe aspektit ekonomik edhe infrastrukturor. Nuk di, mandej, mas vitin 2005, pse aty underpren ato aktivitetet, se ka qenë një projekt i Këshillit të Evropës, një projekt shumë i rëndësishëm. Dhe tash, në kuadrë të rezolutës Kuvendit të Kosovës, ku njëna nga pikët ishte pikrisht hapja e zyrave, është një qashe shumë i rëndësishme. Dhe në do për mu këtu janë dy aspekte. Zyrja qeverisë, që ishtë dashtë jetë pandam me atë zyrën që përpara ishte ministrit në qeverinë e Kosovës, në qeverinë e Serbisë, zyrja për diaspor dhe për sërbet rajan. Paralel me atë zyrën për ministrin e për Kosovë, që është nëndru tash zyre. Edhe pse tash nuk janë ministri, ato janë zyre gjash zakonisht të kompletuar, me shërbime të gjitha niveleve dhe të gjitha sferave tjetës. Dhe po së shqipë për Kosovë, më e din se qëfar aktivitetit të ndendur kanë. Dhe më mërë mendja, pas mbledhjes Prizrenit, të dy qeverive, kur u formu fondi, për mu pesha e ma madhe... Formimi fondit, po. Po, krijimi fondit. Ai fond, du të ketë shërbim për të realizu. Dhe pikrisht, shërbimi i këti fondi, du të shkojnë në përmjet zyrës. O shtilimi zyrës, fillimi i krijimit një zyre. Tjesht atëhere një mënyrë sistematike i përcjell gjërat në Luginë Preshevës, dimat që duhet dhonë, ku duhet dhonë, si duhet dhonë, destinacioni. To janë gjanat që mund bonë dhe e kanë peshe shumë të madhe. Mirë po, zyrja në Gjilan e ka në aspektin dërë e nëllë, dërë ku të aty tjesht do tjetë një peshe shumë e madhe që ajo sa më shpejt të fillonë. Do të ndihmoj edhe për kthimin e shqiptarëve që gjenden në... Po pikrisht, tash unë shoh deklaratat që i japin Lev Vatra, shembull. Apo e pam këtë Vatra garoj në zgjedhjet lokale në Gjilan. Po. Në realitet, aktiviteti kryesor i tyre duhet të jetë në kthim. Po. Se ata janë faktikisht refugjat. Ata janë shpërngulur, dëbuar, në kushte të jashtëzakonshme, në kushte të luftës. Dhe organizime dhe energjia kryesore tyre duhet të orientohet në kthimin e tyre, se këtu ka një dallim. Deri sa shpërngulurit nga Kosova, apo nga Kroacia, nga Bosna, në Serbi, janë të regjistruar nga ana UNHCR-it. Po. Gjithë të dëbuarit dhe shpërngulurit nga Preshevë, Bujanovca, Medvela, që vazhdojnë të jenë në Kosovë, fare nuk janë të regjistrum, dhe nuk kanë përkujdesit të UNHCR-it. A një numër i malli tyne nuk e ka të zgjidhur ende statusin Kosovë, a po e shoftin Serbi, po fillon prej tyre të krijon persona juridikisht të padukshëm. Thjesht po jesin pa dokument, po shlyhen nga evidenca. Në momentit që zinde në... Këtu edhe ajo e Vatrës, po e kjo e zyrës, pikrish du të ketë peshen që të bot presion, të bot pun, që ata njerës të kthejen, a të bot presion me qeverin e Serbis të krijon kushtet, si kjo është obligim ndërkombëtar që është marrë me programin e dy qeverive vitit 2001, ku shumë qartë të thonë se Serbia
qeveria serbisë duhet të krijon kushtet adekuate për kthimin e kësaj popullate. Anonën tjetër duhet që bashkëngjesi duhet të krijon kushtet me gjitha ato elemente që i përmendët që të ndërpritet trendi i ikjes trive shqiptar nga Lugina që po kërkojnë azil në shtetet europiane. Jo vetëm të shpallën si persona, të shpallën si azilant të rreshëm, po faktikisht krijohen kushtet për punë, për jetë normale, që ata njerëz fani mos detyrohen me shku, a normal edhe krijohen kushtet, po edhe nga bashkësia ndërkombëtare, që këtu, dhe në linjët e tyre, dhe në banimet e tyre, aty të krijohen kushtet për jetë normale, dhe mos detyrohen njerëzit të migrojnë. Po, zotë Alimi, po Lëvizja Lirë, në drejtim Maqedonisë, që është një, ishte organizuar një protest maherët. Ajo mbeti ende pa u zgjidhur këtë problem. Po jo vetëm protestet. Unë e di kur kam qenë kryetar i kuvendit komunal në Preshin, vitin 93, një njerë pasi u vendosë kufiri me Maqedoninë, atër kishim një peticion prej dikon 7-8.000 dëshkruzve, që e kërkonin hapjen e kufirit. Në një mënyrë se një kohë dhe pas vendosjes kufirit lejoj një qarkullim. Po sa që ishte trejtimi Miratos Slojan, po edhe kjo pjesa prej Srezovcit për Sopot. Po. Një kohë toleroj. Mirë po, kur ajo u vështirësua dhe u pengua dhe u ndalu, atër me njëherë doli këj peticion masovik i qytetarëve tonë që kërkonin zgjidhje. Dhe ato vazhdimisht ishin përsëritur deri sa e patëm vrasjen tragjike të nëzështë. Dëshnim Hajrullah. Dëshnim Hajrullah. Me që prapë kishin protestat masovike. Dhe atëherë qeveria federative e patë aprëvu një vendim që në komunë të Preshevës në tri rrugë lokale të hapen vendkalimi. Ka pas, unë atëherë, ka pas të kemë edhe me vetë kryeministrin Gruevski. Po. Tash, mos të jem, pas ka qenë me gjithat Buçkovski, Vlade Buçkovski, po. Dhe kur ai kishte premtu, se nuk, ishte real, tha, se nuk mund të tri kalimet për njëherë të hapën, po cili është për ne prioritet. Ne në ato momente këshim bon atë që ishte Miratoc. Ajo në drejtim Lojan, që ishte një rrugë shumë qarkullueshme, dikur atëherë, dikur 10-12 herë në ditë autobusën në atë relacion kanë qarkullu. Mirë po, udhru qeverit Maqedoni, por me gjitha atë unë mendoj se edhe qeveria e Serbis mundohet vetëm gjejt arsjetim, edhe pse në fakt, ona jonë e ka pru edhe rrugën deri në kufi, a dikun di kilometrë në gjysë, dy në pjesën e Lojanit, do të thotë, ende mungon nga dishmëria nga ona e Maqedonisë. Po, tash, nga Beogradi, që i kërbu edhe në parlament, disa herë, preministrin ka dhonë arsjetim, se faktikisht problemi që ndronë në onën Maqedone. Nuk dhjetë sakt se ndoshtë edhe mund të jetë vetëm sa pretekst, sa arsjetim, por kryesore nuk u realizu një vendim që vetë qeveria federative e kishte apruhu në vitin 2005, dhe këtu tash, pa pas qarkullim të lirë, po problemet që përlejnërojnë në student tonë, pa u hapë gjitha drejtimet lokale që kanë qenë shumë qarkullushme, edhe në drejtim të Maqedonisë, edhe në drejtim të Kosovës, nuk mund të ketë zhvillim ekonomik. Dhe atëre shkon edhe e qashe e militarizimit, pa u largu forcat policore, a kashon sa to, në një periu edhe ma qëkur të largonë, të e marë parasysh normalizimin në relacionin Serbi-Kosovë. Nëse kjo trend vazhdo, atëherë nuk qëndronë mu asë një arsye tim i Serbis, se ata po duhet me imbajt edhe forcët ushtarake, edhe forcët speciale, se aty ata duhet të luftojnë terroristët që mund të rëzikojnë Serbi. Kjo më pe hum, ajo këtë adën start s'ka qenë arsye tim, po këtu ka lu koha, e po së është tash, kur ka t'i lu bisedet nivelin më të lartë në Bruxelles, të dy qeverive, është të shansa, është ky, po mendoj me në momenti pikrishëm, që në periudhën vijuse, mandatin e arshëm, me qeverin e reqet në tërtohet, që do t'i kryot, që do t'i vazhdon
gjitha këto aktivitete në Bruxelles për normalizimin e plot të mërdhënjeve, që të krijojnë kushtet edhe lumin Preshevës të kemi normalizim. Dhe edhe këtu, faktikisht, shqiptarët, këtu është ajo për mu momenti kryesor, që sikur qeveria Kosovës në mënyrë substanciale për ju krijon kushte gjithë pakicave, po, rrallë parë sërbe në Kosovë, e, më të shumëti në veri të Kosovës, nuk ekziston asnjë arsyetim që të njëjtë drejta mos të realizohen edhe në rastin e shqiptarëve në luginë të Preshevës. Kjo është, mirë po, gjitha këto kërkesat tonë, që i kemi shtru edhe me platformë, ma herët edhe me referendum, po nuk mund të realizohen nëse pa, ne nuk jemi aktiv. Nuk marim pjesë. Nëse ne abstenojmë, fajna mbetet neve. Mirë, zëtë Alimi, të vlasim lidhje me mediat në luginë Preshevës, sa kanë arritur mediat të përcjellin kampanjën parazgjedhore dhe sa keni pas hapësirë në mediat, sidomos edhe në mediat lokale ku janë normal financus nga buxhetet komunale, sa keni pas hapësirë në këto dy komuna si parti që keni marrë pjesë në këtë garë? Mirë, të Preshevë u mundu të jetë ma korekt, u bo një marveshje, edhe pse se mi të knaqur me këtë, për mua është një debakël që ndodhi prapë, me emisionin debatev, se kanë quajt të liderve politikë që i bojkotojnë zgjedhjet. Unë kisha kërku që nëse dhe kishte nevojë interesim të këtill, ta kem atë debat unë me kryetarin e Preshevës. Nga shumë arsy. Ai është personi numër një bazë zgjedhjet fundit në këtë komunë. Unë jam deputet i Luginës, pra edhe i Preshevës, edhe e kishte kuptimin që ne ta debatojmë këtë çështje shumë të ndihshme. Edhe pse pak me vonesë, ishdesh pak ma herët ma tepër të këtë debate, kur ishin ato dilemat, dhe kur shqyrtoheshin mundësit reale për dalë me listë për bashkët, mirë po, po të kishë pas interesim, unë e kumë shprejnë këtë shpërin edhe këtu, për TV Aldi, po edhe për TV Preshevë, që dy persona ma përgjesht të dalin dhe debatojnë. Edhe në aspekt edhe se janë kryetarë dy partive me numër më të madh këshilltarëve edhe në luginë Preshevës. Na i kemi 25, për në shej ka 17. Mirë po, kjo që ndodhi, që katër udhëhes, dy kryetarë komune, një kryetarë kuvendi, një zëvendës kryetari komunës, dalin në një emision, thua shkështu, debativ, u kam qenë Prishtinë, shumë kër gati të fëdhuë emisioni, e kumë pa mesajin se edhe mu gjatë ditës më kanë fëtu me marë pjesë, atë jashtë ma veç, kër kam qenë në kushte me pa emisionin e tyne, vetëm ai ishte të fillu, por thjeshtë ka qenë jo korekte të shumë ndalë me katër udhëhes që bojkotojnë, dhe koha nuk do të ishte adekuatë. Këtë po mdoj kjo një thyrje e rregullave që i ka edhe RRA, po edhe Odiri edhe OSB-ja. Dhe këto, në mërë mindje, u thejësit e TV Preshevës, du të kënë qenë bedishëm kur kanë hyrë në një thyrje të tilë të rëndë ligjore. Po, për atë pjesën e kohës që është dhonë, me emisione, me atë minutajën që kemi pasë, me marveshë, po të paracitë, si listë zgjedhore, aty ka qenë bashkëpunimi korrekt. Që nuk është situatë me TV Bujanuci, të cilë fare nuk jonë lovë, as nuk jonë mundu t'i njoftojnë listat që garojnë në Bujanoc, mas ligjet, si faktisht medi publik që e finanson. E finanson për shteti, këtë rrasë për shteti lokal, për edhe është pjesë, edhe e pjesë shtetërore. Ata kanë pas obligim, ligjor, tiftojnë gjitha ata përfaqësues që garojnë në zgjedhje, me një marrëveshje që mundsojnë hapsiren për t'i paraqit programët e tyre. Dhe kjo është një shkelje drastike që ka bërë për shteti lokal në Bujanoc. Jo, du të bërë një ankesa në këtë rrasë? Pa qëtër, ne edhe për këtë pjesën e këti emisioni që mbram ishte në TV Preshev, e po edhe për këtë pjesën edhe më drastike që TV Bujanoci nuk dha asë një minut për fushat në këto zgjedhje.
zotelimi ku jemi te, te fushata, PVD sot ka bërë edhe, ka pas tubimin qëndro për, për, për mbyllit fushatës, si e vlerësoni ditën e sot me i kam bajtër edhe në Preshevë dhe në Bujanoc. Po, pas deklaratës UDSH-s para 3 dit, që në bashkan gjitën në edhe fushatëve në këto zgjedhje, për me njerë, mas kësaj peshe, paralel vjen edhe kjo, këto dy tubimet sot, që ishi shumë masovike, mirë të pregaditore, me mesajët qarta, po e them se është shumë trimruse, ishte shumë trimrus, ishte masoviteti, edhe në Preshev, edhe në Bujanoc. Unë i kom përcjell gjitha fushatat e gjitha nishme, në Preshev këtë masovitet, kurse kemi pas në të kaluar. Në Bujanoc është gjajshëm, se ajo salë ma e mave, edhe ato kushe i kemi pas në zgjedhjet e kaluara. Dhe vlerësoj pra se, edhe pse kua shumë e shkurt, edhe pse me këto bështërësit e peripecit që po i theksoj, është arrit, pra, është arrit momentin e duhur që të krijohet një disponim i cili vetëm mund të dëshirohet dhe do të jetë një parakush shumë i rëndësishëm për një rezultat shumë të mirë me 16 mars. Zëtë Alimi, ku jemi të, të deklaratët, a mund në thoni qëfarë keni metur borgj qytetarve që deri tash nuk keni mundu të thoni dhe keni momentin ku veç po nëndajnë diku rrëth 2 orë para përfundimit fushatës dhe fillon heshtja ku deri ditën e diell ku edhe do të qytetarë do të dalin të votojnë për pjesëmarrje në zgjedhje parlamentare. Po të shikoni unë edhe këtu në Aldi edhe në TV Preshev, po edhe një emision në Spektr, po edhe në këto tubime që i patëm të teren, e që janë transmitue, edhe mas te përmi këtu në Aldi, kemi prej gati gjitha sferët e jetës, apo gjitha momentet më transishme që i kemi pas për t'i paraqitur me këtë fushat. Po ta përcënsoj edhe njerë se këtë barë që ne e marëm si parti për veprim demokratik, në atë tradit që e kemi nga themelimi dhe që kemi marë pjesë gjërmë tani në gjitha zgjedhjet lokale edhe në gjitha zgjedhjet parlamentare të cilat ne u kanë leju se i përjashtoj ato zgjedhjet vitit 2000 edhe 2003 kur në ka qene imponume me marë pjesë zgjedhje, ama me antë listave të partive qendrore, që ne atë kurse kemi preferu, apo kurse kemi pranu, në gjitha këto raste tjera, ku kemi pas mundësi, edhe pse me kushtet fështirat, vetëmi, obligimit për vetëmi në shkrimeve, ne regullisht kemi marë pjesë zgjedhje, sikur që marëm pjesë edhe në zgjedhje të vitin 2010 për këshill nacional. Se zgjedhjet janë kulminacioni i aktivitetit politik. Partit politike që nuk marrin pjesë në zgjedhje, ato janë të gjykuara gradualisht të shuhën. Dhe ato nuk e kryjnë misionin për të cilën janë të themeluar. A momentin e ndeshëm historik në cilën aktualisht gjendemi, i tër Ballkani është para sfidave shumë transishme. Edhe Serbia, edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe Macedonia, edhe Bosnë, me përjashtim të Kroacisë e Slovenisë, që ma herët, Greqia më shumë herët, Bulgaria, Rumunia, dhe ato para sa viteve, këto që i përmenda, gjitha këto shtete, janë në fazën e fundit përgatitore për të integru në Unionin Evropian. Edhe, kur kënë një situatë të tillë, e posa që Serbia, cila krahasim me këto shtete po avanson dhe ka arrit gati në dyrt e Unionit Evropian. Partit politike ekzistuese, në këtë rast në Lugin Preshevës,
e kanë borx historik ndaj popullatës në luginë Preshevës, ndaj shqiptarëve të luginës Preshevës, në këto momente të jenë aktiv. Dhe ne pra në këto momente dolëm me një qëndrim qartë se dalim në këto zgjedhje vetëm e vetëm për mos t'i lonë shqiptarët jashtë rjedhave shumë të rëndësishme që po zhvillohen, jo vetëm Serbi, por në tërë Ballkanin. Asnjë parti e pakicave, shembull Shqipëri nuk o ka bojkoton. Merrni vetëm grekët, çfarë force kanë dhe me çfarë ngulmi ata marrin pjesë në zgjedhjet e Shqipërisë. Mos folim se çka po ndodh në Malzi, çka po ndodh në Maqedoni. Po edhe kur serb në Kosovë u vetëdijsun edhe po marrin pjesë drejt për drejt në këto zgjedhje, në zgjedhjet që i pam, edhe do të marrin to që do të jenë gjatë qershorit të ardhshëm, atëherë thjesht pra në këto momente ne si parti e morëm një obligim, e morëm një përgjegjësi, i hym kësaj sfide, por me një qëndrim shumë qartë. Jo me interes partijak, po për interes të gjithë shqiptarëve të luginës së Preshevës. Dhe unë jam i bindur se në këtë drejtim të gjithë qytetarët, ata që vendosin, do ta kenë të qartë këtë moment, që ta japin kontributin e tyre, që në këto momente të ndeshme ne të jemi aktiv, ne të vendosim, ne të caktojmë, ne të zgjedhim përfaqësues ton që do të flasin në emën ton, që të vendosin për çështjet tona. Dhe këtu në këtë drejtim e shohim shansën edhe në zgjedhjet e Zotë Elimi, për ditën e gjithë çfarë do të preferoje të gjithë shikuesit, të gjithë elektoratin, gjithë shqiptarët kudo që janë? Po është situatë për mu shumë, shumë e qartë, shumë thjeshtë. Unë jam i bindun dhe normal edhe i ftoj gjithë shqiptarët e luginës e Preshevës që në 16 mars, duke rrethuar numrin 19, duke votu për listën e Partisë për Veprim Demokratik, si të vetmën listë shqiptare, ta japim kontributin e tyre të rëndësishëm për një qasje aktive tonën për në zgjidhjen e gjitha problemeve e gjithësore me cilët aktualisht kjo popullat po balafaqohet. Zotë Elimi, edhe njëherë ju faleminderit që ishit pjesë e këtij emisioni. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, ne kishim bartësin e listës Zotë Riza Elimi për të biseduar lidhe me gjitha rrjedhat që janë zhvilluar gjatë fushatës para zgjedhjeve, pas zgjedhjeve e 16 marsit. Para se të përfundojmë, ju do t'ju ftoja të ndiqni edhe tubimin që është mbajtur, tubimin për mbyllës edhe në komunë të Bujanocit me njëherë pas këti emisioni. Deri në emisionin e radhë natën e mirë, po ashtu ju bëjmë dije se Radio Televizion Alti ditën e diell që nga mëngjesi do të përcjell me një vëmendje dhe me një organizim shumë të përkushtuar për të informuar qytetarët e luginës Preshevë lidhje me rrjedhën e votimit e deri në përmbyllje të rezultateve që do dalin nga qytetarët e luginës Preshevë. Deri ditën e diell, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.